Replik. Gjithmonë me lehtësinë e papërballueshme të arrogancës që ka ministrja që ka ardhur direkt dhe është bërë ministre pa provuar absolutisht asnjë shkallë tjetër në administratë publike. Vjen edhe flet këtu dhe më akuzon mua për gënjeshtra. Së pari, nuk është turp të bësh PPP, turp është të shkosh në burg për PPP, si ato dy që kanë shkuar për inceneratorët, si ai tjetri që pritet të shkojë për sterilizimin edhe për check-upin. Prandaj bëjnë këto sulmet edhe spakut. Prandaj janë sulmet që mos shkojë steka më lart, po të mbetet aty, që të vazhdojmë me këto që janë bërë heronj, që janë mbas hekurave. Dhe të mos mermi me këto tjerët që janë ullur këtu në qeveri. Kjo është turp. Së dyti, tregu sot ka probleme të jashtëzakonshme dhe unë do kisha pritur nga autoriteti konkurencës që të mos meret me hetimin e tregut të PlayStation-ave, po të meret me hetimin e asaj që pëndodh me rritjen e çmimeve në treg. Ministra gënjen, paturpsisht gënjen këtu kur thot nuk ka pasur rritje. Që në gusht në shtator të vitit kaluar është rritur çmimi i miellit, është rritur çmimi i bukës. I thash ministres këtu që kur ka ardhur në komision para muajsh, jemi në një situatë stagflacioni. Të gjithë institucionet ndërkombëtare sot po flasin për një situatë stagflacioni në Shqipëri. Dhe e fundit, sot Shqipëria është duke bërë biznes me krizën. Mbi pothuajse 100 milion euro kanë ardhur nga rritja e të ardhurave nga rritja e energjisë dhe më pas pjesa tjetër vjen nga rritja nga mallrat e konsumit të përgjithshëm. Janë duke bërë biznes ku qytetarët shqiptar sot janë për bukën e gojës. Kur sot pjesa më e madhe e tregjeve ka një rritje të jashtëzakonshme çmimesh, qeveria shqiptare fërkon duart dhe rri dhe vështron. Po ndajmë ne sot para për popullin shqiptar. Është buxheti i shtetit. Nuk janë parat tuaja personale, është buxheti i shtetit. Të gjithë të ardhurat shtesë në buxhet që duhet kishin ardhur nga rritja e çmimeve në treg, sepse po vinë të ardhurat shtesë nga rritja e çmimeve në treg, duhet i kishin shkuar qytetarëve. Dhe të lutem më pak edukat kur flasim. Faleminderit. Ka kërkuar fjalën zëvendës kryeministri Ametaj.